Raportet e tensionuara mes Kosovës dhe BE-s ishte shkak që kryetari i kuvendit Kadri Veseli thiri konferencë për media, por konferencën e nisi me falënderimin për përkrahjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila është parë edhe në letrën e presidentit Donald Trump, dërguar presidentit Thaçi. Veseli tha si javën që shkoi janë marrë vendime të mëdha, siç është edhe votimi i tri projekt ligjeve për FSK-n. Ai tha se Kosova asnjëherë nuk ka mundur të dërgojë mallra në Serbi, ndërsa mallrat e Serbisë kanë hyrë në Kosovë pa respektuar ligjet e shtetit tonë. Derisa përmendi bllokimin që e bën Serbia në sferën ndërkombëtare, tha se institucionet e Kosovës vendosen masën prej 100% për produktet serbe. Thirrjet e Serbisë për heqjen e taksës dhe për përsëritja e tyre nga Bashkësia Evropiane, pa i bërë thirrje edhe Serbisë që të heqë duan nga qasja e saj bllokuese, po i shqetësojnë me të drejtë qytetarët e Kosovës. Ata kërkojnë që sovraniteti i digniteti i shtetit tonë të mbrohet dhe respektohet. Veseli tha se Bashkimi Evropian nuk mundet që Kosovën ta shenë nga perspektiva integruese e Serbisë, ndërsa për këtë fundit pati një porosi. Bashkimi Evropian nuk mundet që Kosovën ta shikojnë nga perspektiva integruese e Serbisë. Rruga e Kosovës për në Bruxelles nuk kalon as nuk ka për të kaluar ndonjëherë përmes Beogradit. Serbia duhet ta kuptoj se Kosova është shteti i pavarur dhe është e detyruar të jetoj me këtë fakt në shekujt që do të vinë. Nëse se kupton, ne do të bëjmë që ta ndjej shtetin e Kosovës çdo ditë edhe më shumë. Veseli shtoi se presioni nga Bashkia Evropiane që në dialog të garantoj parimin e barabartë të dyja palëve nuk është e drejtë, andaj kërkoj ta trajtoj në mënyrë të balancuar çështjen e bllokimit të dyanshëm.